A e dëshmoj prapë që më e rëndësishme është sedra e ti se sa hallet e vërteta të punëtorëve dhe ende pa filluar takimi, doli jashtë se kinë se a e është kryetar dhe nuk mund të takohet me nën kryetar të komunës, por vetëm me kryetarit. Qenë po të cunë këtë kërkes të tyrve, njëna ka qenë pagesa e 4% do me thonë e rritjes e pagës nga janari viti kaluar, i cili nuk është paguar punëtorëve të sektorit privat, po ndonë atë kjo çështje, ta sqaroj edhe t'ju jap zgjidhjen, që ne kemi menduar të japim. Përkundër që 4% është definuar ose ka pas rritje të pagës në janar të vitit të kaluar, të dy kompanitë kontraktuese, operatorët ekonomikë që veprojnë në këto shkollat filore, janë kompania Krasniqi dhe kompania Beni. Ne jemi dakordu edhe në bord të drejtorëve që t'ju dalin në ndihmë, përkundër që nuk e kanë në kontratë të definuar këtë rritje të pagës prej 4%. Më thonë, kur themë nuk e kanë të kontraktuar, nuk kupton kjo. Me kompani të tjera, si kurse me kompani cila vepron këtu në komunën e vjetër dhe në komunën e re, ne kemi të kontraktuara që çfarë do rritje të pagës, cila i përfshin shërbëjse civil, t'i përfshin edhe punëtorët e sektorit privat. Në këto dy kontrata me të dy kompanit nuk janë të përfshime, do me thonë nuk është negocuar nga operatorëve ekonomik. Dy çështje kemi këtu të bëjmë. Në një, asnjëherë nga një, asnjë operator ekonomik nuk kemi marrë kërkesë, sepse operatori ekonomik duhet të parashtron kërkesën për rritje të pagës prej 4%. Asnjëherë nuk kemi marrë këtë lloj kërkese nga të dy operatorët ekonomik, por përkundër kësaj jemi të gatshëm që të bëjmë zgjidhje për punëtorët, duke pas parasysh se niveli i pagës së tyre, edhe këtë duhet të cekim, nuk është niveli i pagës minimale, siç është në Kosovë 170 euro, por është 275 prej se 50 euro. Kërkesa e dytë, parashtruar në kërkesën e sindikatës, po edhe nga media që vetë i pam sot, kërkesa e dytë e sindikatës ka qenë që punëtorët të kthehen në vendet e tyre të punës, por shka na kemi diskutuar dhe vitin 2017 me Zotin Jusuf Azemi, edhe pa të më thonë që me aprovimin e ligjit, me miratimin e ligjit për Prishtinën, ne do të tentojmë me e formu edhe me kriju kompaninë publike, një kompani të re publike e cilat do të meret me pastrim edhe me sigurim të objekteve. Qëllimi ka qenë që gjithë ta punëtorë të sektorit privat të përfshim nën ombrellën tonë, mënyrë që të jemi edhe monitorues të mirë të punës të tyre, por edhe të jenë të kemë pagat në nivelin që fare i kanë edhe shërbisit tjerë civil. Këtë aspekt ne duhet me prit ende, nuk kemi asë një udhëzim administrativ nga ana e ministrive, pra ndaj, dere sa nuk i marim të udhëzim administrativ nga ana ministrive, edhe implementimi ligjit për Prishtinën do tjetë në vonesë, pra ndaj, do tjetë në vonesë edhe themelimi i kompanisë publike. Vendime punëtorët nuk kanë marrë, unë jam interesu gjatë ditës së djeshme edhe gjatë ditës së sotme, vendime duke që nuk kanë marrë punëtorët, por që është vendimi qeverisë për trajtimin e punëtorëve këtyre sektorëve të pastrimit, të sektorit teknik praktikisht, s'po i quaj sektorit privat, po, që të cilët kryjnë shërbime teknike, është vendimi qeverisë, cilët ata, me të cilin në vendim, ata nuk trajtojnë si shërbim civil,